Tropical është një ndër sortet më të njohura në zonën e Durrësit. Me një hapësirë gigante, rreth 90.000 metra katror, ky resort gjendet pranë plazhit, pamja e cila kompletohet edhe më shumë fal bukurisë që e karakterizon këtë vend. Tropical Resort ka një hotel modern 5 katësh, i cili përmban 45 dhoma për akomodim, si dhe 5 villa të vogla. Plazhi privat dhe pishina e bukur, kopshti mirëmbajtur dhe i lulëzuar me pemë tropikale e bëjnë unik këtë resort. Pishina është vendosur në qendër të resortit, me ambientet të projektuara për fëmijë dhe të rritur, si dhe zonën VIP. Ndërsa plazhi me një hapësirë gjigante është super komod për të gjithë vizitorët. Bari i vendosur buzdetit është çfarë bën edhe më të veçantë këtë hapësirë, pronarët e të cilit kujdesen për evente speciale me artistët më të njohur shqiptar. Çka është më e rëndësishmja, resorti është i përshtatshëm për të gjitha grup moshat, përfshirë këtu edhe fëmijët të cilët e kanë këndin e tyre të veçantë për t'u argëtuar. Ndërsa asaj përket ushqimit, restoranti i cili ndodhet pranë plazhit e ka një menu të pastër dhe të shumëllojshme.